Jemi në rubrikën Opinion, live në News 24, me ne në studio është tanish Ministra e Integrimit, zonja Klajda Gjosha. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion tonë të lajmeve. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët, zonja Gjosha. E nisëm nga komenti juaj mbi miratimin nga Parlamenti Evropian të raportit për Shqipërinë. Një raport duhet thonë pozitiv, ashtu si pozitiv ishte edhe qasja drejt të çeljes së negociatave përkundër mesazheve tash pra le të themi që dërgoi kryeministri Rama ndaj Brukselit. Si e pas këtë? Është një raport i cili paraqitet për herë të tretë para Parlamentit Evropian, pra nuk është një rrisi. Le të themi Parlamenti Evropian ka qenë gjithmonë një mbështetës i procesit të integrimit të Shqipërisë por dhe i gjithë rajonit apo Ballkanit Perëndimor, dhe është për të përgëzuar dhe për t'i falendëruar të gjithë përfaqësuesit e Parlamentit Evropian, sepse ata janë një zë i fuqishëm i shtyrjes së këtij procesi për gjithë ne. Ashtu si kundër se është dhe vetë Komisioni Evropian. Problemi për ne asnjëherë nuk ka qenë Parlamenti apo Komisioni, ka qenë gjithmonë Këshilli. Pra ka të bëjë me një vendim shumë herë më të thelluar dhe më të analizuar që bëhet pikërisht nga liderat e 28 vendeve anëtare, aty ku diskutohet realisht ecuria e Shqipërisë dhe ku preken shumë çështje, shumë herë më të thelluar se sa që mund të diskutohet në një raport të përgjithshëm në Parlamentin Evropian. Megjithatë, është një hap, patjetër, dhe unë kam thënë gjithmonë që për ne negociatat janë një etike. Sepse në një vend ku mungon kultura e mirë qeverisjes dhe ku shpesh herë liderat marrin disi pamje autokratike, të gjithëve i pëlqen që të shkojnë drejt këtij drejtimi. Negociatat janë i vetmi moment që mund ta kuadrajton Shqipërinë në atë kornizën e rregullave dhe të standardeve të cilat ne sot fatkeqësisht nuk i kemi. Dhe pavarësisht mesazhit pozitiv që i jep Parlamenti Evropian, nuk është se Shqipëria ka ndriçuar në të pesë prioritetet apo në të gjitha kriteret që kërkohen nga vetë Bashkimi Evropian. Dhe sot kemi shumë diskutime, si për çështjet e krimit të organizuar, çështjet e korrupsionit, reforma drejtësie, e cila deri diku është e penguar për të mos thënë që sistemi është totalisht në një kolaps total, dhe këtu ka shumë çështje për të diskutuar, mungesa e gjykatës kushtetuese kështu me radh, duke qenë dhe duke e bërë Shqipërinë një vend unik, le të themi, pa një gjykatë kushtetuese apo e pa një gjykatë të lartë. Dhe ka pikpyetje të mëdha. Megjithatë, unë sërish e përgëzoj dhe uroj që në të gjitha etapat ne pse jo të marrim një përgjigje pozitive, pavarësisht se unë gjithmonë kam parë me skepticizëm, duke parë jo vetëm situatën e brendshme të Shqipërisë, pra duke mos analizuar vetëm së brendshmi, por duke parë dhe realitetin se çfarë do të ndodhë me vetë Bashkimin Evropian vitin që vjen, me zgjedhjet që ato kanë, ku do të kemi një ndryshim të leadershipit, le të themi, apo të drejtimit të vetë presidencës evropiane dhe të zgjedhjeve në Parlamentin Evropian. Se si ndikon, dalemi pak tek apeli që është bërë nga raportuesi për Shqipërinë, Knut Flenkenstein, i cili sigurisht edhe ai vlerësoi atë që ndodhi me miratimin e raportit për Shqipërinë, por ndërkohë tha se Shqipëria duhet të ecë përpara, duhet të jetë bashkë politika ai që t'i kryej këto reformat e domosdoshme, një prej cilave është ajo në drejtësi, po edhe zgjedhorja nuk është më pak e rëndësishme, do të kemi një parlament konstruktiv, tha Flenkenstein, në mënyrë që të çelen negociatat në 2019. Këtë thirrje dhe ky apel është më së drejtë, dëgjohet si nga opozita ashtu edhe nga majoranca. Thjesht nuk vepron. Problemi është tek politika e brendshme, tek mënyra se si trajtohet opozita shpeshherë në këtë vend dhe pse nuk ndodhet sot opozita në parlament. Unë shpeshherë kam thënë nuk është një bojkot i parlamentit, është një marrëdhënie totalisht e kushtëzuar, sepse po të analizojmë iniciativa që ne kemi pasur në një vit e gjysëm si opozit, janë shumë herë më të shumta se sa ato që ka sjell majoranca në kuvendin e Shqipërisë. Dhe për fat keq, asnjë nga këto iniciativa, ne kemi propozuar dy amendamente për zgjidhjen e ngërçit reformës drejtësie dhe askush nuk denjon të paktën t'i sjell në komision për diskutim. Opozita, pse jo, ka bërë draftin e saj dhe për reformën zgjedhore dhe askush nuk ka dënjuar të dëgjoj për këtë, pikërisht për këto propozime konkrete. Dhe më pas shohim që majoranca del në një konferencë të jashtëzakonshme, propagandën që ne jemi mësuar ta shohim gjithmonë që ne kemi gati, hajdeni votoheni. Në një vend demokratik nuk funksionon kështu. Institucionet duhet jenë ato që duhet jenë funksionale dhe këtu fillon aja e demokracisë dhe aja e respektit që majoranca në fakt duhet ketë për opozitën, pavarësisht votave që ajo i ka dhe që i përdor shpeshherë dhe me arrogancë në këtë institucion. Reformat patjetër që duam dy palë, ashtu si kundër se dhe reforma zgjedhore, mos harojmë që reforma zgjedhore ka mbi 5 vite tashmë që pret,
sepse rekomandimet e OSBE-ODIR-it vazhdojnë të mbeten aty në diku në sertare dhe askush nuk dënjon që ti shoh dhe të vazhdojmë më tepër të miratuar. Problemi me reformën në drejtësi në fakt nuk qëndron tek opozita, absolutisht opozita i ka dhënë votat e saj. E ka miratuar si ndryshimet kushtetuese ashtu edhe 7 ligjet, të paktën pjesa e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Tashmë është një vullnet i majorancës apo dhe institucioneve vetë të pavarura të sistemit drejtësisë, të cilat duhet vazhdojnë me implementimin e kësaj reforme dhe besoj që këtë thirrje e kanë bërë dhe ndërkombëtarët dhe jo vetëm opozita, sepse është shumë e kollajt të thuash që është faji opozitës, po në fakt nuk është kështu, është. Po reformës zgjedhore faji kujt është? Reforma zgjedhore deri diku komisioni ad hoc ka punuar për këtë reformë, opozita ka sjell alternativën e saj. Në fund fundit kërkesa që të paktën Lëvizja Socialiste për Integrim ka bërë është se nuk ka rëndësi sistemi majoritar, proporcional, kombëtar, si të dojmë ta bëjmë sistemin. Çështja është si do të zgjidhim ne shitblerjen e votës. Dhe ky është thelbi që në të cilën ne duhet të përqendrohemi tek reforma zgjedhore. Dhe keni parë që askush nuk diskuton për këtë çështje, të gjithë diskutojmë si do t'i kemi komisionet, sa partiak do t'jenë këto komisione, sepse gjithë se cili ka ato interesat e votave të partive të cilat përfaqësojnë. Por askush nuk diskuton për thelbin e reformës që është shitblerja e votës. Dhe ne duhet jemi aty për diskutuar pikërisht të mekanizëm. Duke qenë se opozita nuk është dëgjuar, ndaj dhe ka pasur një ngërsh të dialogut mes palëve, por duke pas parasysh dhe gjithë arrogancën që e përdorë qeveria. Ju nuk jeni edhe në parlament, zonja Gjosha, pra ju mund ta quani bojkot kushtëzuar ose bojkot. Diskutimi për reformën zgjedhore, por fakti është që ju nuk jeni në parlament dhe bota shikon një parlament gjysmak. Ne mund të shkojmë për ta votuar nëse bihet dakord për një reformë zgjedhore e cila në radhë parë mbron votën e qytetarit dhe i jep atij të drejtën të votojë lirë. Por nëse diskutojmë për një reformë zgjedhore që mbështet një parti apo një tjetër, unë besoj që askush nga ne nuk do donte një reformë të tillë. Rikthehemi tani pak tek deklaratat e kryeministrit Rama edhe në vijim të kësaj bisede, sepse qershori i vitit ardhshëm do na gjejë edhe ne në moment zgjedhor dhe me sa duket shanset janë që nuk do të ketë ulje tonesh përkundrazi brenda vendit. Europa do të jetë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian gjithashtu në maj, pra edhe aty do të ketë rritje tonesh. Kështu që shkojmë në situatë krejtësisht paqartë, si së brendshmi, ashtu edhe si jashtëmi, për sa i përket procesit të çeljes negociatave gjithmonë. Në këtë situatë të tillë, ku ka mbetur këto 6 muaj që dihet se si do të shkojnë nga pikpamja politike, a ka i farë drejtë kryeministri Rama që t'i luajë të gjitha gurët që ka në dorë, pra edhe duke e ngacmuar në këtë farë mënyre bashkimin evropian? Ju keni punuar me të dhe kur ai ka qenë kryeministri, ka qenë ministre e integrimit, të besoj, ai e ka pasur jo në këto faze, por ka pasur këtë qasje që nuk do shkojnë në Bruksel me mirësjellje të madhe. Ka qenë i gatshëm për pasuar batuta gjithkohë. Fatkeqësisht gurët luan atëherë kur nuk ke plotësuar detyrat e shtëpisë. Dhe kur nuk shkon dot në Bruksel për të folur me fakte, me rezultate konkrete. Atëherë fillon luhet kjo karta e nacionalizmit të shfrenuar, siç e dëgjuam edhe në komunikimin e kryeministrit në PEJ, ku përveç faktit që hidhen idera të bashkimit kombëtar e kështu me radhë, patjetër që ka edhe një lloj, le të themi, presioni që i vendoset vetë bashkimit evropian për të treguar se nëse ti nuk na pranon, kështu si qemi, atëherë ne kemi dhe karta të tjera për të luajtur, kemi alternativa të tjera, gjë që nuk është e vërtetë. Shqiptarët e kanë një aspirat dhe unë besoj që të gjithë bashkë bijem dakord që është perspektiva europiane. Po për tek saj, ne duhet të mësojmë të respektojmë një shtet pavarur që është Kosova. Ka 10 vjet që Kosova është e pavarur. Dhe për sa kohë ne vazhdojmë të kërkojmë dhe Serbisë, edhe vendeve tjera ta njohin Kosovën, besoj që Shqipëria të paktën duhet të ketë një rol rigoroz në këtë çështje dhe duhet të respektojë pavarësinë e Kosovës dhe mënyrën se si vetë Kosova sot është një shtet i pavarur me institucionet e saj dhe me rrugtimin e saj në vetë perspektivën europiane që ajo ka. Mua vjen keq sepse në vend që këto dy shtete të fokusohen te integrimi ekonomik, te bashkëpunimi ekonomik, te forcimi i tregjeve, këtu duhet të fillojë. Kjo është pjesa. Duam të themi bashkime dhe ndryshime kufish
këto janë teza po, ekonomike ka qenë fjala e Ramës. Fatkesisht hidhen në momente kur liderat gjenden në vështirësi apo kur duan të tërheqin vëmendje për çështje të caktuara dhe për të larguar realisht vëmendjen nga ato çështje konkrete me cilat sot ndeshet vendi. Po të lexojmë ne raportin e vet Parlamentit Evropian apo që është miratuar sot në Parlamentin Evropian. Pambarësisht gjithë konotacionit pozitiv në cilin ne e vendosim, sepse ata janë pro çeljes negociatave. Po të analizojmë, ka probleme konkrete për azil kërkusit. Një numër të madh azil kërkusish që Shqipëria ka pikërisht në vendet më kryesore të Bashkimit Evropian, që janë Franca, Gjermania, dhe mos harojmë që Franca ka pasur një zë të fortë edhe në takimin e fundit të Këshillit për këtë çështje. Kemi një çështje që është jashtëzakonisht shumë e ngritur prej vitesh, por që sot është më reale se kur, që është çështja e pronës. Është e drejtë themelore e njerëzit. Besoj që ajo çka kemi parë tek Nazare, ka të bëjë pak edhe në atë raport. Pra, është e kuadratuar edhe në raportin e miratuar nga Parlamenti Evropian, ku thuhet se duhet zgjidhur një herë mirë. Çfarë do të thotë zgjidhësh një herë mirë? Ti je detyruar të ja njohësh pronën çdo qytetari për sa kohë ti ke lejuar që ai të ndërtojë në atë vend të caktuar dhe nuk e ke ndaluar atë. Për sa kohë ti i ke marr taksën këtij individi për 28 vite? Apo jo, ja ke njohur pronën automatikisht, ndaj dhe duhet ta respektosh. Nëse do të ndërtosh dhe ta zhvillosh vendin, është e drejta e çdo kujt që ta bëj, por ama duke respektuar individin dhe qytetarin. Dhe po të shikojmë, është pikërisht kjo çështje edhe në raportin e Parlamentit Evropian të miratuar sot. Për të mos shkuar pastaj tek çështjet që opozita i ka ngritur me forcë, që janë çështjet e krimit të organizuar, janë çështje madhore, të cilat nuk cënojnë vetëm Shqipërinë brenda saj, por cënojnë rajonin dhe sigurinë evropiane. Të gjitha këto përbëjnë thelbin e asaj me çka duhet merret kryeministri Rama dhe shteti shqiptar, dhe jo të sjell idera nacionaliste të Bashkimit Kombëtar për të bërë presion kundrejt Evropës. Unë nuk jam me këtë, kam qenë ministri i integrimit për 4 vitesh. Të gjitha kartat mund të luan, por Shqipëria nuk ka qenë kurrë në këtë lloj pozicioni për të luajtur këto karta. Por duhet patjetër të forcoj shtetin e së drejtës, institucionet, demokracinë. Kjo është ajo në fund fundit për cilin besoj që lufton dhe shpreson çdo shqiptar që të ketë në vendin e tij në mënyrë që mos largohet diku tjetër për të gjetur një jetë më të mirë. Çfarë karte duhet luante Shqipëria tani për të përftuar në fund atë që të gjithë? Absolutisht duhet të luaj me rezultatet konkrete të 5 prioriteteve kyçe, dhe unë besoj që disa prej tyre dhe i përmenda pak më parë. Kjo do të ishte karta më e mirë për të përballur me politika është e vendosur në jemi në këtë situatë, është situatë kaotike në vend sa i përket politikës. Kështu që i bie që këto rezultate deri diku janë të paraqitshme, se kush e ka fajin pastaj kjo mbetet për të diskutuar. Po unë ju siguroj që opozita ka majorancë, majoranca mund të thotë ka opozita, kështu që unë ju siguroj që opozita ka vetëm fjalën. Dhe falenderoj median, të cilët na japin mundësinë të shprehemi në mënyrë direkte për të përçuar mesazhin te qytetarët shqiptar. Ekzekutivi ka punën dhe ka rezultatet. Prandaj edhe kemi ministra, të cilët janë përgjegjës dhe përgjigjen edhe para palës europiane, pikërisht për këto çështje të cilat ne diskutojmë sot. Dhe është shumë e rëndësishme që në muajt në vim, qeveria të fokusohet pikërisht te këto rezultate dhe te çështjet të cilat kanë të bëjnë me 5 prioritetet kyçe, por dhe me ekonominë. Mos harojmë që procesi i integrimit nuk është vetëm proces politik, është një proces ekonomik. Dhe mbi të gjitha, ajo çka ka ngritur si çështje madhore Bashkimin Evropian është pikërisht partneritetet publike-private, fsheja e borxhit, të cilën qeveria e deklaron 68%, por në fakt arrin 80%, nëse do të bëjmë një analizë të thellë të gjithë investimeve nëpërmjet partneritetit publik-privat, dhe kjo është e rëndë, sepse në fund fundit cila është dhurata që qeveria i bën qytetarëve shqiptar apo fëmijëve tan. E dini ju që nëse një fëmijë lind sot, lind me një borxh rreth 3000 euro për çdo individ që sillet në jetë, pra e nis jetën me 3000 euro borxh kundrejt buxhetit të shtetit. E imagjinoni se sa mund të rritet kjo shifër në vitet në vijim nëse do të vazhdohet pikërisht në këtë lloj qasje. Ndaj edhe ka shumë punë për të bërë dhe nuk besoj se është vetëm faji i opozitës, patjetër që ne kemi detyrën tonë të ngrem çështjet, por dhe të jemi konstruktiv aty ku duhet, por që të jesh konstruktiv të duhet dhe pala tjetër për të ofruar dorën dhe besoj që kjo ka munguar. Ndërkohë që Shqipëria do të ketë këto probleme që i ka gjithmonë, do të kemi dhe problemet zgjedhore, por ndoshta shkojmë edhe me mbështetjen e Komisionit Evropian, të Parlamentit Evropian, edhe me organet e reja, shpresojmë
që do të jenë sapo ngritura të gjyqësorit. Pra, me idenë e që e plotësuam reformën në drejtësi. Nga ana tjetër, ju si e parashikoni, mund të parashikohet çfarë do ndodhë në maj në zgjedhjet europiane? Është e vështirë, pasi shohim forcat të djathta ekstreme që janë të rivitalizuara tashmë në disa nga vendet më kryesore të Bashkimit Evropian dhe duket qartë që do të kemi edhe një ndryshim. Duket sikur ato e humbën atë momentumin e madh që kishin. Unë besoj që ende vazhdon të kenë një forcë të madhe, sidomos në Gjermani, që është një nga vendet më kryesore dhe më vendimtare për sa i përket procesit zgjerimit për vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse ka qenë lokomotiv, pra ka tërhequr edhe vendet e tjera. Besoj që Parlamenti Evropian mund të ketë një lloj ndryshimi pikërisht në numrat dhe në përbërjen e saj me forcat e djathta. Nuk besoj që do të jenë vendimarrëse, nuk besoj që do të arrijë deri në ato nivele që të jenë vendimarrëse për proceset dhe aq më tepër për vendin tonë dhe vendet e rajonit. Megjithatë, ato rrezikojnë të kenë zërin e tyre të fortë brenda Parlamentit Evropian. Dhe ne nuk dim dhe leadershipin më pas të Komisionit Evropian, pra qasja që do të ndiqet për procesin e zgjerimit, ashtu si që patëm në fillim të mandatit të fundit të presidentit Evropian, i cili tha se në 5 vitet e ardhme nuk do të ketë zgjerim, ne nuk dim se cila do të jetë politika, pra që do të shpalost apo do të ndiqet nga liderat e ardhme, por është e rëndësishme që ky projekt të vazhdoj. Sepse në fund fundit, unë nuk e imaginoj dot një Europë të bashkuar pa Ballkanin brenda. Është një projekt i paplot dhe që gjithmonë do të sjellë rreziqe për njëra tjetrën. Kur thonë do të vazhdojë, në ç'i kuptim, se kështu me fjalë vazhdon ai gjithkohës, po. Projekti vazhdon me fjalë, por duhet të jetë shumë herë më konkret. Edhe nga ana e Bashkimit Evropian. Dhe që ti jesh konkret, do të thotë që këto vende të cilat kanë probleme kaq të mëdha siç është Shqipëria, duhet që procesi i reformave të vazhdoj duke qenë brenda Bashkimit Evropian. Besoj gjithmonë që ne kemi nevojë për një kontroll shumë herë më të fortë, pra qeverit tona kanë nevojë për një kontroll shumë herë më të fortë dhe e besoj fort që procesi negociatave do të jetë ai që mund ta vendosë Shqipërinë brenda një kornize. Zonja Qosha, ne ju falenderojmë për prezencën tuaj në studio dhe për komentet tuaja. Faleminderit. E përpara se të shkojmë në publikë